Dhe me kolegun Arsen Rusta për të komentuar gjithë që ka ndodhi gjithë ditës së djeshme, si mbritëm të rinë këtë pik me dënimin e ish-ministrit Semir Tahiri dhe mbi gjitha si ka kaluar natën e parë në qelitë e paraburgimit. Arsen, mirë dita të përshëndes, së pari, shkurtimisht, çfarë ndodhi gjithë ditës së djeshme, le temi detajet edhe më pikante të seancës që çojnë dënimin me burg të ish-ministrit dhe si ka kaluar natën e parë në qelitë Semir Tahiri. Ishte një seancë maraton ajo e ditës së djeshme, në fakt duhet niste prej orës 13:00 dhe nisi rreth orës 17:24 minuta të pasdites 4 shkurti 2022, pas një njoftim fakt nga trupa gjykuese nëse do të dilte në seancë për të njoftuar një vonesë për shpalljen e vendimit, vendim të cilin ishte tërhequr prej datës 31 janar 2022 në dhomë këshillimi për të vendosur mbi 72 fashikujt e prokurisë dhe kërkesës së prokurisë. Vetë ish-ministri Brendshëm mbriti rreth orës 12:45 minuta i shoqëruar nga avokati i tij Max Haxhia, po ashtu edhe nga një numër i konsiderueshëm familjarë, është afër me mbështetës të tij, të cilët thuajse përgjatë gjithë procesit në 4 vite e gjys kanë qenë të pranishëm ku ka pas vendimare të rëndësishme, siç ka qenë ajo e shpalljes vendimit në fakt në vitin 2019. 2020, 2021, pasi ka pasur në 2019, ka pasur vendimin e shkallës parë, më pas ka qenë vendimi i apelit në ish krimet e rënda, ka qenë vendimi i gjykatës lartë për të mbërritur në rigjykimin nga e parë në apelin këtë herë të gjykatës posaçme kundër krimet e korrupsionit. Pra, për 8 muaj, në fakt, ka pasur një ngecje, nëse mund të themi, procesi, hape dhe shtyje, për shkak se trupa gjykues, disa prej tyre u shkarkuan nga vettingu, disa dhe ndërheqen, disa kishin papajtuar shmëri, deri për të ardhur në një trup e cila me dy gjyqtarë deleguar dhe me një gjyqtar të emëruar, ditën e djeshme, pati mundësinë të jepte vendimin. U formua kjo trup disa kohë më parë me përmbajtjen e relatorit, Engert Plumbi, antarit Florian Kalaja dhe Ingerta Hysit, e cila është gjyqtare emëruar pranë apelit gjykatës posaçme kundër krimit e korrupsionit, do duhet theksoj që të tre këta gjyqtarë kanë kaluar procesin e vettingut bazuar në reformën e drejtësi, kanë rezultuar të përshtatshëm për të ushtruar detyrën për të vazhduar. Gjithsesi janë gjyqtarë të cilët i përkasin viteve 2000, 2005, 2010, janë magjistrat, vinë të tre nga shkolla e magjistraturës, e kanë pasur edhe eksperienca dhe karrierë jo vetëm në shkallën e parë në gjykatat e apelit, por ashtu edhe dy prej tyre kanë qenë këshilltar ligjor pranë gjykatës së lartë, mes tyre relatori Engert Plumbi dhe gjyqtari Florian Kalaja. Dhe duhet të theksoj të pak në një detaj tjetër, dy prej trupës gjykuese, zoti Plumbi dhe zoti Kalaja, kanë qenë edhe shok klase nga e njëta klasë në vitin e magjistraturës. Ata dolën në sallën e gjyqit, pati në fakt e një detaj interesant prej më shumë se sa 7-8 vitesh të ndjekjeve të përditshme të proceseve gjyqësore, asnjëherë nuk ka ndodhur që në gjykatën e apelit të lejohet prania e telekamrave. Gazetarët lejohen, po vetëm me bllokun e shënimeve Stir Labs prania e telekamrave nuk është lejuar asnjëherë, dhe pati një debat në fakt dhe duhet ishin pranishme apo jo media dhe transmetime direkte për të informuar opinionin publik. Ishte gjyqtari Engert Plumbi i cili vendosi, pasi vetë gjyqtari ka të drejtën të marrë një vendim dhe askush nuk mund ta kundërshtojë, as policia, as stafi i sigurisë. Gjyqtari vendosi të ishte media e pranishme para se të nisë të lexonte vendimin, ai kërkoi opinionin e të panderëve, pasi kanë ata të drejtën sipas kodit procedurës penale, japin apo jo pëlqimin, u pyet ish-ministri Brendshëm zot Semir Tahiri, i nderuar zot Tahiri, u drejtua gjyqtari Plumbi: keni ju apo jo ndonjë problem nëse është media e pranishme, e pranoni këtë vendimare timen apo e kundërshtoni? Zoti Tahiri ju përgjigj: për mua s'ka asnjë problem, media mund të jetë e pranishme, ju duhet të jepni vendimin. E njëjta përgjigje ishte edhe nga i panderi Jael Çela, të paktën deri ditën e djeshme, pasi vendimi i shkallës parë nuk i prezumonte ende ata të pafajshëm, dhe në afro 20 minuta u shpall vendimi në një sallë të mbushur me praninë e gazetarëve, mediave, por edhe trupës policore, por edhe dy përfaqësuesve të ambasadës amerikane, si dhe përfaqësuesit të organizatës për siguri OSBE, të cilët mbajtën shënim gjithçka ndodhi ditën e djeshme. U shpall vendimi dhe shumë kush priste që zoti Tahiri të dilte, por vendimi i prokurisë së posaçme kundër krimit të korrupsionit ishte për ta ekzekutuar këtë mas dënimi në mënyrë të menjëhershme, dhe kështu ndodhi. Po, Andi, si ka kaluar natën e parë në qeli Semir Tahiri, Arsen, edhe le themi ato momentet pasi u mësua vendimi derisa u zhvendos
në qelit e para burgimit dhe gëdin dojnë detaj që si ka kaluar natën e parë në qelish Ministrë Brendshëm. Lejon e t'ju bëj një detaj, institucionet që shohemi në pamje, këtu jemi tek gjykata penale kryeqytetit, shërbimi i provës është godina në mes, është godina ekzistuese e IEVP-s apo paraburgimit të burgut 313 që ka qenë më herët, ndërsa fill pasaj, ku janë edhe panele diellore, është godina B, godina e re e ndërtuar disa kohë parë, është pikërisht godina në cilën ish-ministri Brendshëm është akomoduar nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve. Pas ju dha vendimi, zoti Tahiri ju dha mundësia të kishte një telefonat dhe pakën rezultone nga raportimi djeshën e në përmjet kolegëve në kemë suar se telefonata ka qenë me bashkëshortin e tij, cilë ka bërë më pasat postim, ju dua shumë të gjithve, më vjen keq që shkoi kështu padrejtësisht. Pra reagimi publik i zoti Tahiri për vendimin. Pas komunikimit me avokatët, ai më pas u shoqërua nga trupa e drejtorisë së përgjithshme e burgjeve, e cila ndodhet në ambient të sigurisë të gjykatës posaçme kundër krimit të korrupsionit. Në përmjet tunelit drejt 313-ës, më pas erdhi furgoni drejtorisë policisë Tiranës dhe drejtorisë përgjithshme që ekzekutuan vendimin duke marrë në qelitë drejtorisë Tiranës tek Myslimshyri për disa orë sa u kryen procedurat, u risoll më pas rreth orës 23, mos gaboj 23:30 minuta, pak minuta para mesnatës së djeshme në ambientet e 313-s aty ku të paktën tashmë reporti televizion ka mundur zbar detaje. Natën e mbrëmshme ajo ka kaluar i vetëm në qeli për arsye sigurie në zbatim të ligjit, është vendosur në një qeli të vetme, pra është në observim për 10 ditë në një qeli të vetme, kjo jo vetëm për funksionin publik që ai ka mbajtur si ish ministri Brendshëm, por edhe për shkak të për mos funksionuar siguria dhe jeta, pasi shumë të arrestuar, shumë të dënuar, shumë të paraburgosur, vazhdojnë të jenë në këtë proces edhe prej kohës ku ish ministri Brendshëm ishte zoti Sajmir Tahiri dhe kjo është arsyeja që është vendosur në një qeli të veçantë në ambientet e 313-s në godinën B, sektori 2, aty ku është edhe ndërtim i ri dhe kushtet pak a shumë janë edhe më të mira, por nga ana tjetër pa praninë e një televizori, pa praninë e frigoriferi, ajo çka përmban dhoma ish ministrit është një krevat ku ai ka qëndruar mbrëmjen e djeshme, ka një tualet të brendshëm, por nga ana tjetër, siç tashmë e kemi publike edhe për kërkesës së avokatit dje, cigaret janë ato që ai ka pasur kontaktin e vetëm, pa një telefon celular, ka marrë disa rroba për të ndërruar dhe pas 10 ditëve do të vendoset në mënyrë definitive qelia e tij dhe më pas nëpërmjet familjarëve ka të drejtën si shumë të paraburgosur, si shumë të dënuar të marrë edhe elektroshtëpiake, të cilat duke kaluar nëpërmjet filtrit të sigurisë dhe kontrollit të drejtorisë përgjithshme të burgjeve nuk paraqesin rrezikshmëri. Ligjërisht një të burgosur i lejohet të ketë në dhomën e tij një televizor dhe një frigorifer, por brenda parametrave për masave dhe kushteve të sigurisë. Dhe kjo do të ndodhë edhe me zotin Tahiri. Nga ana tjetër pritet që me zbardhjen e vendimit dhe argumentimin e këtij vendimi, pasi ditën e djeshme ishte vetëm shpallja e vendimit dispozitiv dhe me pak arsyetim, me marrjen e vendimit të plotë të mbrojtja e tij do të drejtohet më pas me një rekurs gjykatës lartë, po ashtu do të kërkojë edhe në shkallën e parë, po pse jo edhe në apelin e gjykatës posaçme, pezullimin e ekzekutimit të vendimit e në rast se gjykata do të gjejë element për ta pezulluar këtë vendim, atëherë do të mbetet në fuqi vendimi, por zoti Tahiri do të dalë nga qelia. Gjithsesi janë gjitha hipoteza procedurë juridike të cilat do duhen kohën e vet për të paktën një muaj deri në 2 muaj për të zhvilluar. Arsen, nuk e di, zoti Tahiri ka qenë i pranishëm vet thuajse në çdo seancë këtu e gati 4 apo 5 vite. Edhe gjatë ditës djeshme dhe ju keni ndjekur gjithçka. E priste një vendim të tillë dhe nëse shohim se ju paka shumë e bët një rezume gjithë le të themi kalvarin e drejtësisë ose përballjen me drejtësinë së Sajmir Tahirit, është dhënë një dënim, domethënë nga krimet e rënda që ishin në atë kohë dhe apelimet që ka bërë Tahiri kërkonte në mos gaboj totalisht pafajësi. Çfarë ndryshoi nga i vendim atëherë i shkallës së parë me vendimin e ditës djeshme, dhe mbi gjitha e priste apo jo, sepse ka qëndruar dhe shumor në pritjet vendimit djeshme. Në fakt ish ministri Brendshëm, do duhet ta njohësh, do duhet të kesh qëndruar me të, do duhet ti kesh ndjekur proceset për të kuptuar e temperamentin e ti, ai ka një temperament i cili vështirë të pranoj
po shpjegoj të paktën sa un kam arritur po. Këtë, gjithsesi kjo është një lexim individual, absolutisht jo definitiv apo jo i duri apo i drejti, ai vështirë ta pranoj humjen, është impulsiv, nga ana tjetër kërkon përballet, për çdo pyetje ka përgjigje, për çdo situatë dhe të paktën ajo çka mund të sqaroj nga çka ndodhur ditën e djeshme, nuk e ka pritur këtë situatë Biles në komentet e tij dërgimi një personi në burg është një akt mjaft i rëndë, është një akt i cili nuk duhet i ndodh askujt nëse s'ka prova e fakte dhe këtë pretendim ai kishte ditën e djeshme, duke mohuar që të ketë prova e fakte për ta dërguar në burg pasi dënimin absolutisht nuk e pranon dhe kjo është edhe një prej arsyet. Fill pas vendimit të vitit 2019, mos gaboj, shtatori 2019-s, 19 shtator, mos gaboj, gjithsesi për qenë sakt, i referohemi portalit ton shqiptare.com, por në vitin 2019 apeli shkalla e parë krye të rënda dha një vendim për të, ishte e njëjta pretendencë prokurorisë, 12 vite burgim, po ashtu nëpërmjet gjykimit shkurtuar 8 vite me një akuzë mjaft të rënd fakt të përmbledhur në 3 element. Ajo është përdorimi të detyrës, trafikimi të lëndëve narkotike dhe krye për penale në kuadrë të grupit strukturuar kriminal. Gjithsesi, vendimi shkallës parë këto i rëdzoj, a ju dënua vetëm për shpërdorim detyre dhe pak javë më pas kërkoj në apelin e krimet të rënda asoj kohë pa fajsi. Ajo gjukat e lasërisht në fuqi, trokidi në gjukatën e lartë në përmjet një rekursi, por në këto moment hyrin loje dhe prokuroria, pasi pati e ndryshime prokurorësh, fillimisht ishte një trup tjetër për të përfunduar dhe së fundit tek prokurorët Vladimir Mara dhe Dritjan Prenci, kujtoj këtu që ishte dikur prokuror, ishte Arend Çela, ishte drejtuesi aktuale e prokurorisë së Tiranës, zonja Elisabeta Imera, ishte Besim Hajdar Mataj, ish kreu i krimeve të rënda, të cilët së bashku shkuan në prokurori. Fillimisht ata kërkuan një mandat arresti për zotin Tahiri, pastaj pati një ndryshim procedural nga mandat arresti në një mandat për t'i kontrolluar banesën e deri tek një mas pezullimi pasaporte për dalje shtetit. Pati, ka pasur goxha procese, është një proces i cili ndoshta edhe një dokumentar do ta plotësonte të gjithë elementet e tij, por për të arritur ditën e djeshme ishte një kalvar i nisur prej 2017-s, fillimisht me një dosje të dalë në media nga përgjimet italiane, por çka rezultoi në përfundim procesit kanë qenë hetimet përbashkëta shqiptaro-italiane ato që sollën. Jo vetëm grupin Habilaj të goditur në Itali, por edhe këtu. Në fakt kishte një element të rëndësishëm në bisedat e ditës së djeshme zoti Tahiri me gazetarët ku tha: nëse ka një gjë që kam shkelur ligjin, është se i kam shitur makinën Artan Habilajt. Por, kjo është morale për shkak se nuk kam bërë kontratën ligjore. Nga ana tjetër, Artan Habilaj nuk është as i proceduar, as i dënuar, as gjë, dhe nga ana tjetër, unë përfundoj në përballje me drejtësinë. Gjithsesi, prokuroria këtë e quan në kuadër të një batutës, por si pasaj ka elemente provuar tashmë të shpërdorimit të detyrës, favorizimit grupit kriminal drejtuar nga Mojsi Habilaj, por ka edhe një koincidencë apo një ironi fati. Teksa Mojsi Habilaj duhet ishte në qeli në burgun në Itali, ai për shkak të një kushti dhe dalje nga qelia me byrzylikun elektronik ka mundur ta shkëpus atë dhe për atit momenti është në arreti. Shumica e pjestarve të tjerë të grupit kriminal Habilaj tashmë kanë fituar lirin, por janë zëvëndsuar me futjen në qeli të burgjeve shqiptare të ish ministrit zotit Semir Tahiri. Përsen, të pyeset diçka të fundit, le themi, për Semir Tahiri, për parës e të pyes për dy çështje tjera të ditës sot me pra dy seanca gjyqësore masa sigurie. Mund të themi shkëlqimi dhe rënje e Semir Tahirit nga ministri i brendshëm më i gjatë, tek, ose dhe nga ministri kampion, si që është quajtur e nga kryeministri, po besoj dhe zoti Tahiri e ka të vetë, tek që lidhe 13-ës. Çfarë lezimi mund të bëjmë në këtë aspekt? Në fakt ishte ish ministri brendshëm i cili pati një ngritje, ai vjen nga radhët e politikës, radhët e Partisë Socialiste. Kujtoj këtu të pakën karriera ish ministrit brendshëm zoti Semir Tahiri, nis prej komunikimit me median që ai kishte në pjesën e bashkisë kur drejtohej nga sot kryeministri Edi Rama, sot kohë ish kryebashkiaku zoti Edi Rama, tek Partia Socialiste ai ka qenë për disa vite koordinator dhe po ashtu zëdhënës i Partisë Socialiste për të arritur më pas futjen e tij në politik nëpërmjet një projekti apo një forumi brenda Partisë Socialiste, siç ishte klubi i vullnetarëve, më pas edhe Akademia Qemal Stafa, mos gaboj, deri tek ardhja e tij në pjesën e Partisë Socialiste, në pjesën e kryesisë, por edhe atë të kombinatit nga ku ai fitoi mandatin si deputeti i Republikës së Shqipërisë. Fitoi mandatin dhe më pas kemi ngritjen e tij hapasapi deri tek posti
i rëndësishëm, si që ishte ministri Brëndshëm, ishte ndërmuet, i e gjatit pak të në 4 vite, një mandat, a e plotsoj të plot, por aty pati edhe atë që quhet kanabizimi i vëndit, pati akuza, pati debate, vetë zotë Semir Tahiri thote, vetëmja shkelje që unë kam bërë ishte se e pranova këtë fakt publikisht dhe flisja për gjetur një zgjidhje ekonomike, pasi nga ana tjetër ata fshatar apo ata banor të cilët nuk kishin një mundësi ekonomike për të jetuar, do të mbillnin kanabisin, por ishin partnerët ndërkombëtar ata të cilët herë sulmonin dhe herë e fshinin këtë situatë, paktën këto janë edhe ndër bisedat, ndër kohë, ndër vite me të për të sjellë një profil të këtij politikani që sot ndodhet pas erës. Kujtoj këtu që është ministri i dytë i cili ndodhet në qeli, nuk e di nëse kujt i është referuar paktën edhe profili i djeshëm, por kemi pasur Spiro Ksera ka qenë nga Partia Demokratike sa kohë apo Partia për të drejtat e njerëzit, drejtuar nga zoti Dule, si ministri i punës, ai përfundoi në qeli për shpërdorim detyre dhe abuzime fondet publike. Gjithsesi, ka dhe një detaj, kompetence prokurorisë posaçme kundër krimit e korrupsionit nuk është vepra penale shpërdorimit të detyres, por nga ana tjetër Spaka e argumenton këtë. Ne nuk kemi kërkuar të dënohet për shpërdorim detyre, kemi kërkuar të dënohet e për grup kriminale për trafik narkotikësh. Gjykata është ajo që vendos dhe kjo është arsyeja pse ky vendim tashmë është nga gjykata e apelit posaçëm kundër krimit e korrupsionit, sepse shumë njerëz, shumë jurist, shumë persona kanë një dilemë. Pse shpërdorimi i detyrës tek SPAK kur nuk është kompetencë e SPAK? Është kjo arsyeja, pasi SPAK shprehet, ne kemi kërkuar të dënohet për trafik narkotikësh, grup kriminal, por është gjykata ajo që ka zgjedhur vetëm një ndër tre akuzat që ne kemi mundur të dokumentojmë. E qartë. Arsen, për të kaluar në dy çështje të tjera, reperi Ervin Selida, i cili akuzohet se ka tentuar që të vrasë me armë zjarri pronarin e hotelit pak ditën parë, është në gjykatë për të njohur me masën e sigurisë, çfarë mund të përcjellësh? Pak qasë më parë, gjykata e kryeqytetit ka vendosur ta lërë në qeli Ervin Selida, paktën si personazh, si profil, nuk është se edhe unë kam shumë njohuri për të, nuk është se përfaqëson një dosje apo një procedim penal ka hershëm, ajo që ka rezulton edhe nga kërkesa e prokurisë është se ka ardhur për të zhvilluar një videoklip në Shqipëri për këngët dhe për muzikën që ai bënte dhe për audiencën që ai ka edhe në rrjetet sociale, po ashtu edhe në kanalet YouTube, profilet e tij, po ka rezultuar se dëshira për të kaluar një mbrëmje me një shoqe apo një partnere në një prej hoteleve të Shqipërisë është kthyer në një tentativë vrasje për shkak se është kërkuar dokumenti identifikimit partneres apo vajzës që shoqëron Ervin Selidën, i njohur edhe me një emër arti që me keqardhje nuk e di se si Vins, ka, ka përfunduar në Vince ka përfunduar në një përplasje apo një debat më fillimisht verbal e deri tek nxjerrja e armës. Nga ana tjetër policia dhe komisariati një shprehje se kanë parandaluar një tentativë vrasje, pamjet e sigurisë përdorur nga mbrojtja si element për të kërkuar heqjen e këtij arresti janë se është qelluar në pjesën e fasadës së hotelit dhe jo me qëllimin për të vrarë një person. Dy shtetas të tjerë janë në kërkim. Vince Lida, njohur si Vince, tashmë do të mbetet në qeli. Dhe fundit Arsen, edhe notarja Rezarda Koçi e arrestuar gjatë ditës djeshme është paraqitur në gjykat. Ka apo jo për të deri në këto momente në një komunikim të masës së sigurisë, e akuzuar për mashtrim. A në fakt në përmjet regjistë do doja të ndalishmi pak tek pamjet për të lexuar edhe këtë proces. Është po i shohim. Pamje që në sean transmetime është Rezarda Koçi, e cila këtë seancë të ditën e sotme do duhet ta zhvillonte me praninë e një mbrojtje. Është vonuar pak minuta derisa ka mbritur avokati, rezulton që edhe me një veshje nuk mund të them luksoze, por gjithsesi detaj të elementit të vanitetit me një xhup Moncler dhe atlete me zemra është paraqitur në seancën gjysore Rezarda Koçi. Por ajo nuk mundet sot ta fitoj lirim për shkak se është vetëm komunikimi dhe verifikimi një masë sigurie dhënë më herët në mungesë nga gjyqtari Sokol Tona me kërkesë të prokurisë, e cila të paktën nga 12 kallëzime ka mundur të provojë në një vlerë prej 72.000 euro, ka qenë një transaksion që do duhet këto para të kalonin nga Shitci tek nga Blersi tek Shitci. Kanë kaluar nga Blersi tek noteri për mos përfunduar transaksioni dhe ja ka marrë një qytetar i cili ka bërë kallëzim. Por nga ana tjetër, 12 kallëzime të tjera, vepra penale e mashtrimit dhe vjedhjes me pasojë të rënda është ajo që rëndon ndaj noteres Rezarda Koçi, për cilën pak muaj më parë dhe Ministria e Drejtësisë i ka hequr licencën e ushtrimit profesionit.